Ne i dim problemet, mëna i nevojet për prokurorë që i ka pas kjo prokurori, ju dini tashu e mbru një numër i prokurorëve, shkun edhe takimin e fundit dhe dy prokurorë për shkon propozimit e presidentja, konkursi, jenë caktu, konkursi i ri do tjetë edhe ndonë, nësë ka bosha. Mirë, po me gjërate, unë konsideroj se në umri i këty në landëve, cilat nuk jenë zhjith, do tjetë breng për ne këshillin prokurial, dhe duhet marrim edhe hapa konkret edhe t'jemi ma të angazhuar që të shofim format, mundësit, se si do t'a ndihmojmë, apo si do t'a te kalojmë gjendin prokurin themelore Prishtines, nga se të lanë karakteristike një umri maj madhi tyre është në Prishtin, edhe për fatë kesh një umri maj madhi tyre i të pas zhjithore, kështu që rezultatet, neve nuk për në darin, nuk për mjaftonin, që është për falëndrejnë prokuroria Gjilanit, apo prokuroria Prizende, e prokurori që i kanë kryti salonët, kjo nuk përna mjafton si tërsi, si sistem prokurial i Kosovës. Kështu që unë kam bisedu dhe kam autorizuar prokurorën Laura Pula, cila është koordinator për lanët e korupcionit, së bashku me hatin nga një siti performances, do të kenë edhe një takim me në kësa jave me kërë prokurën e prokurisë të melore të Prishtines, do të shofin qka do të nërnjoftojnë edhe prapë edhe ju do të jeni ndjenisë qka mund të ndihmojmë ne në këtë drejtim. Kjo është harmonit më thonë planet strategik për bashkëpunim ndërstitucional luftimin e krimit organizuar. Jam i fëtuar fërë. Mirë është. Luftimin e korupcionit të krimit organizuar, në post të përqindje dhe strasëve, të më thonë që i parashef këj mekanizm, shia që përveç Gjilanit që mundu me thonë, ka një njërë matë mirë të gjedhës të tyne veprave dhe Prizrenit, prokurit tjera ka në gjetë setë madhe, të e përfshri të më thonë prokurit themelore në Prishtinë. Unë besa që me miratimin e këti plani, Këshilli Kryetar i Kosovës duhet marrë dhe një vendim shtesë, ku i obligon gjitha prokurit themelore, po dhe prokurit speciale që edhe përkunder planeve strategike, planeve të veprimit, rekomandive të shumë të që kanë dhonë, kërkohet dhe më thonë që të tu raset mirën edhe ma me prioritet se sa që janë të këndërmarë. E përmena përveç Gjilanit dhe Prizrenit, gjitha prokurit tjera ka ngeci edhe të më thonë nuk janë rezultatet ato që pritëm. Numri të më thonë i rastëve të korupcionit, të krimit organizuar, të më thonë është shumë i madhë, shumë shqetsus.